Mirëmbrëma të nderuar shikues. Sot është një ditë e veçantë për Dritare TV. Kam një të ftuar nderi, në cilin e kemi prej kohësh si pikë referimi në Shqipëri për politikanët e post-diktaturës, politikanët e demokracisë dhe le të themi qeverisjen e tij e kujtojmë që të gjithë me nostalgji, madje e marrim si pikë referimi. Jo vetëm për politikanët që janë kalimtar, por edhe për ata që janë stacionar dhe kanë 30 vjet që mbretërojnë në politikën shqiptare. Kam nderin sot të kem këtu ish presidentin e Shqipërisë, zotin Alfred Moisiu. Zoti president, mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëmbrëma, është jetë. Është kënaqësi që ju kam këtu, siç e thash edhe në hyrje, jeni një pikë referimi për sa i përket le themi qëndrimit prej shtetari që keni pasur gjatë gjithë kohës për gjykimin tuaj në vazhdimësi, duke ndjekur atë shembull politikani perëndimor i cili mbasi mbaron mandatin e tij, mendon që t'i jap pasardhëve dhe politikanëve që vinë më të mirën e tyre. Dhe juve ja keni dal pa qen le të themi invadent i bezdishëm për publikun, po edhe pa qen i harruar. Ka qenë e vështirë kjo? Ngacmimet që keni pasur, ose ngacmimet që vjen nga brënda? Sigurisht, ka qenë një detyrë, jo në zakont, me të ndrejtën, dhe unë për të edhe kam shkruar një libër, me disë danës dhe berishës të mërtuar, dhe vëtë në kujtimet e mija, është libër i tretë kujtimeve, dhe pa tjetër që unë vje nga një përvojë shtetërore, drejtuese, sigurisht ajo më ndihmoi shumë. Sepse ne, dhe të në bëjmë një gabim, po që kanë ta në interesi dhe opinionin interesi ku gjikojnë, dhe thënë, sistemi e sistem, po shteti e shtetë. Shteti nuk është formuar tani, ku dolin sistemet politike, shteti është i hershëm. Sepse njerëzit nuk mund të rresin të përpara, nuk mund të organizohen aktivitet në tyre, asë mbrojtjen, asë zhvillimin, asë gjë, pa pas shtet. Pra, edhe një nga gabimet e rënda, e të që u bë, nuk mund të them do të si që është të zhjë, por mëse kjo është objekt studimi për studiusët historianë të shtetit shqiptar, që ne shkatërëm shtetit. Sigurisht dhe duhet shkatërëm sistemin politik për shtetit. Vjen nga që ne shqiptarë të jemi dhe antishtetë, se ja themi këtë vetës tonë. Tani, apo le të themi janë elitat të cilat nuk kanë ditur të na afrojnë një shtet të afërt me njerëzit. Kjo dhe si nuk mund të them, do të thënë, në saksi se është një objekt që meriton në studim. Por, për fatë keq, kemë diçka gjenetike. Ne më shumë i përmbahemi sistemit bajraktar, të në drejtimi bajraktar, se sa drejtimi shtetëror. Kjo nuk është vetëm 500 vjet që ishim në otomanët, ku donë, se kjo që të zhgurë edhe më para. Por edhe sot e kësaj dite që kemi 32 vjet në demokracinë prapë, me bajraktar kemi. Duke filluar që nga kryetarët e komunës që i 700 ca bajraktar, dhe u bëtën 61 bajraktar. Ta që kemi edhur edhur një 4-5 bajraktar. Kemi. E kemi këtë të metë. Kemi të të metë dhe duhet të korrigjojmë. Duhet të korrigjojmë, në thënë... Zoti president. Ja, për shembull, më të marrë një shembull, pale thjeshtë. Sot sigurisht, më thënë, në hesi një një përpara, sepse kjo është jetë ka zhvillim. Edhe zhvillimi kështu, brezët një mësë brezëve. Por, për të vënë një pozicion caktuar, një X apo një Y njëri, duhet të njohësh, të studiosh, jo thjesht të pëlqen i bukur apo i shumëcuar, i urtë apo i sertë, jo se s'ka nëci këto gjëra, por, në atë parë,
formimi tia, sjellin e tia, qëndrimi tia, pikpamjet e tia. Dhe, pse thash dhe, atë sistem të përmbyrës, shteti, pas edhe, filloi të ndihte njerëzit që në bankët e, në bankët e universitetit. Edhe piketon dhe njerëzit që ishin me brumë për të përgatitur pasusit, ndrusit, si që bëndjit bota, jo se e përshikim nekëtë, të kuptonin drejtë, kështu punojnë gjithë. Edhe kapitalistët, ata inxhinierët, drejtorët, administratorët, që ka të talitur, dhe ata i ndjekin nga qenë shkollë. Edhe i ka akaparojnë. Dhe me të marruara i ka sigurur edhe vend në pulës. Pra, ka fjallet që çdo gjë do një sistem. Dhe ne këtë... Ne për kemi qaluar. E vumë, u vuat edhe si regull, për dhe shi, u shkenjë. A shkishtë të bëdhe fara asme komunizmin, asme socializmin, asme drejkin, asme dirit. A kështë në njërës e si duhet të përgatit, shteti përgatit njërës e ti. Ndoshta ishte edhe defekti i sistemit komunist i cili shpesh ngatronte çështën e shtetit dhe ku fillonte shteti ku mbaronte partia. Po nuk ju fale kjo atyre që erdhën mbrapa që nuk e sqaruan këtë pikë. Më kujtohet të thash pak më parë dhe një rast në Kamës. Një politikë që thënë që loj një ashtu një pilitar ishte i që është shumë gabime tila dhe bende dhe kështu, po u turë në më thënë policë me policisë, i thash një politikani të rëndësishmë të kohës, më thë që a bëni kështu. Shko dhe se këj polici, që këtë një përpare dhe një, do ko, se këj përpëtën shtetit, do ko ti këthejmë këti prestigjin për të cilin a i dhe detyru që a i përfajsonë. Po t'i pësojmë kështu njërëzit, anëshi. Një po shpesh politikanët tanë për fatë kejtë, po thënë, ndjekin djera të qastit, të rastit, po thënë, një rritit të shpejtë, pa të menduar për pasojë t'ile. Kështu hapë do të menduar. Që jetë të, po që do bësh, është një fjade vjetër, që thotë, matë e 7 herë, prej një herë. Edhe unë dhe tyre dhe mija, në detyrën ti me sekretar shteti, po edhe më përpara, këte kam pas parimin ti, po edhe trashguar. Do është një trashgimi. Ndoshta vjen kjo edhe sepse babai juaj, Zoti Spiro Mishiu, ka qenë një ushtarak, drejtues i luftës nacionale shqiptare, të cilën shpeshherë neve e harrojmë, sepse ka marrë konotacione politike. Dhe më vonë, le të themi, një personazh i marginalizuar nga sistemi, po që gjithsesi ditit të mbante një qëndrim dinjitoz gjatë gjithë periudës së tij. Dhe juve të njëjtin në rrugë keni ndjekur zoti president, keni qenë gjatë gjithë kohës një mushtarak i lartë, i goditur më vonë, po gjithsesi nuk keni kaluar, le të themi, në ato në pasionet personale në kur ishit në drejtimin e shtetit. Sigurisht. Më shpesh herë bie si një shembull këtu. Rasë më njështë e jeri, njështë e jemë vjetë që në qëka t'i lëbë se jeri. Edhe, rësishë dijoj t'i matë, bisedonë në telefon, nga bisedë duke i një përvërë t'i jetë. Për bisedë shumë ashpër. Edhe më dhe telefon, unë isha të e djova, edhe e pakjë më në djova. Edhe do të përbëthonë dhe mua që pëse usodaj në të mënyrë, edhe qatë konvizionin du në zjerë. Tha, djoha birë, tha. Në një kulturë, dhe atë kulturë këtë, edhe i gomarë të ullës të duhet respekturë, se shtetit. Dhe thënë, kurse ne sot e zjedhim, ne se i qovin, pip. Dhe për një rëdim për njerë, nuk bëhet shu. Dhe po shkryu një respekt njeri për tjetin, për punën, për këshu. Nuk mundi ti kam bjeti dhe në darke, vetëm të shashë, vetëm të ullurishë, të bësh. Edhe në që kujtohet, unë gjatë kohë mështime, kur bën zgjedhjet e para, do të thënë që ishë zgjedhjet institucionale administrative, u përpoqet bëj një kod etik, si më vonë e përmesova. Edhe kur e miratuva atë kohë, ptova dhe ambasadorët dhe kryetarët e përmesova politike, që
Sigurisht, nuk ishte detyrën e presidentit që të bëjë një kod etik, po unë e pashtë arsyeshme që duhet, nuk mund sillemi kështu. Nuk mund sillemi kështu. Mbajmë ende sikletin tuaj, sepse ishte një moment kur Partia Socialiste nuk kishte besim te Partia Demokratike që kishte në atë kohë pushtetin qendror dhe ka qenë moment shumë i sikletshëm. Është, më kujtohet një rast, dhe e thash, e personalitetit të kohës, nuk se nuk do të përbëndema me të ndetë, se nuk ka një vlerë e më, ka rëndësi fenomeni edhe problemi që tajtoj. Edhe e thash, më përqa bëndi kështu, dhe shë, ti dhe kështu në të mënyrë, më tha më mëzër i prezidenta, po në thonë, tha, që kështu e duon, tha, po mirë, thash, tash, ne do shkojmë atë i nivele tyre, apo ata do vinë nivele tonë, thash. Që ose bëjmë shu, do të ne do bëjmë nivele e rrugës, thash. Që ose ne vendosëm një kriter, një regull për të punë, atë do të rrugën të vinë në pozicionin tonë. Pra, këtu do të bërë shumë kujdes. Unë bërë e të më thëtë dhe thotë, si pa gjithë keqë. Ja, më thëtë, shpollë, më thëtë, polë që së më përgjësi. Po mi vëzër të ti mu më shkesh për njësi një gjore, këtë ju në... Po arrojë që ajo fjallë të dhjire, ajo në pasoja. E keni pasur të vështirë me Berishën në sensë, sërse Berisha quditrisht, ju dhe Dritora Gollin janë të vetëmit njerës që nuk ka folur ndo njerë keqë për juve. E ke pasur të vështirë, apo e ke ndarë gjithmonë Berishën nga funksioni që kanë bartur Berisha? Kjo ju kanë ndihmuar. Shiko, asi, të gjithë kanë folur kërë me e, po dikush ka folur të hapë direkt, dikush indirekt. Edhe nana dhe Berisha kanë folur, po ka folur indirekt. Është arritje madhe që nuk janë sëmuar personalisht, sepse janë njërës që nuk ka përtojnë të taj punë. Ka pasë në rastë. Djetë i mua më qunë edhe në Kolumbi. Ka vajtë në Kolumbi në avion për drogë, për dalë dhe që të vëthënë që... Unë nuk e ditë si punë të nëzirë në këtë kjera. Edhe i person që e detyruan për të thënë këtë, i personalitetet dhe i partijës demokratike, më vonë kërkojnë ndjesë. Në detyruan, ta për së një për dalë. Pra ka fjallën që... Pse ne mendojmë gjithmonë detyru në afrët, kemi në pështarët, kemi... Në fakt e kisha fjallën për basi latë postin prezidencial, sepse i mbajmë mënsulmet që ju bënë ju e gjatë presidencës, por në basë postit prezidencial, pak një loj qasje më të kujdeshme, ndaj jush dhe kjo ndoshta, sepse juve ditë të ndani pozicionin e shtetarit nga pozicionin personal me këta njërës, me këta drejtus. Sigurisht, unë gjithë mund jam... Kam pasu për asyshë, dhe jim tash pak më parë, dhe jim tha i natë. Ajo ka rikë e shteti. Sepse shteti duhet të arrujmë të tërë. Se shteti dhe është bëndë gjithë. Pa shtetë nuk mund të hecë për para. Pa shtetë ka lojnë në nëshqia. Nëshqia përse... Dijetë që si në gjithë në dhe shtatën... Se që dodej. Zotë President, lejoni me qënë se u folim për të shkuarën të pregjim edhe një teme cila është bërë e ndjeshme të ashtë i gjatë luftës në Ukrajinë. Neve kemi qënë një vënd i militarizuar, të themi duke u nisur nga sasia armatimit që kishim dhe e ushtris, e numrit të ushtris që ishte e mobilizuar. Kemi qënë neve një vënd që ishim në gjëndje të mbronim vetën dhe kjo armatim, a ishte e nevojshme të shkatroj unë si i ashtëm, nisëm sidomos nga fakti që Ukraina po lutët për obuz, hovitser, që i thonë, ndërkohë neve kishim 75 sopë që nuk kërkoni nasë për të ngrënë, nasë për të pireve, dhe i sharuam. Ajo është një tragedi, që ndodhë në mështrinë në Shqiptare, sepse, e thashtë dhe njerë që nuk du t'i këthejmë pjallëve të dhe bina ke përsejsh, që sistemi është tjetër punë, por masat i me shteti janë të një lojta ku do. Dhe do shtetë me nëmë për mërëjnë e tia. Pa të mësit qëllin pëse qësi, po më du të bërra se zbënë. E kjo është e vjetër, duke është e re. Kjo është e vjetër. Dhe sigurisht që ne kemë pas një mështëri të fortë.
Unë po të thëmë vetëm tanke, kishim 1200 tanke. 2500 ka Ukraina me 24 milionë. Mirë po, ati ishte vetëm 1200 tanke. Flasë për... Kjo ishte, flasë për vitin 91, 92, kishin prezent tanke. Tanke nga shmejt plotë, jo për numër. Organizuar një sistem i tillë që vërtet ishte për të admiruar. Se si mbaj nga shmëria, që mjetët të shi ishin ato kohën e tyre. E vërtet. Po, puna është si punon njerëzit dhe më thënë si këtë mjetë që kam, ta maj nga shmëri të plot, ajtë, kohë sa duhet. Pra, dhe të kjo duke ishte pak. Ja përshë mund të cilë një gjithë, përshë mund nëre, në kishë municione, municione dhe përshë të artilleristë, se municione këmë sërishë i prodhonin dhe vetë. Po të adërisë, për topa dhe për buzat të... Këto nuk përdoheshin, ende, këpshë, po bëheshin disa hapo. Po, ishe dhe kësa e punën. Ishim të logaritur që për një vit luftë, Ushtria të kishte e kompletuar. Edhe si kur të ishim të izoluar, pa mund të reformë një një. Ashtu në izolim, sepse... Pra, në thënë, edhe kishim sistemi në doksor, tunele, mi po për të ruajtur këto municione, në kaqë kohë, se kanë dhe ato kohë në tyre, do thënë, aqë më tepër në tokë, njëzit bënë studime, edhe mereshin sërëzisht me këtë punë. Dhe në kujtohet masë vitit 90, kur një grupë ushtarak ishtë Amerikanë, shkuhën në disa objekte tonë, dhe në bifasurën kur panë, kohën, së qako kishtë ato municione, dhe në gjeni ishin. Sepse vetë nevoja shtoj dëtyrën. Dëtyrën kërën dhe zgjidhje. E njëzë u borën gjerën zgjidhjen. Janë si zinxhir kjo i zhvillimit të mendimit të zgjidhjes problemeve. Pra, ushtria ishte... Kishim një gjendje të përballonim një sulm të fqinjve neve, se ndoshta superfuqisë të Rusisë. Ja, se shiko po çikosh Ukrainën tani, tani Rusia është Rusi, imperatori e vjetër. Si mbarojnë magazinat? Janë 144 milionë, do të thonë. Ukrajina është 24 milion, dhe kanë 100 milion më shumë, plus potenciali të njëto njëra tjera që janë të palogarishme dhe të pabarazushme. Po, ja the undët Putinit, me thënë drejtë. A i logaritë i këtë punë të gjithë se brenda 10-15 ditëve, po, jo 10-15 ditë, po bajtën 6 ditë, sa banë, po dhe 7 ditë, edhe Dhe nuk ka super qabe të... Ushtria Ukrajinë për kundës, nuk ka arë duke dëpësuar, ka arë duke u forcuar. Kurse ushtria e Rusë ka arë duke u dëpësuar. Që asë njëri nuk e prise. Në plasë duke dykuar nga studimet, e shkemive, konstatime që janë në shtypin bëtërorë. Që nuk prise njëri që të ndodhë dhe kjo njëri që të ndodhë. Edhe pse? Se popullu u ngritë. Ati nuk ka nevoj të aqësh me urdër të luftoj, e shkon vetë. Vëdhetari me të... Ushtarin me mobilizim. Mobilizim, ka diferencë madhe shumë. E që nëdojë si këtë luftës, partizani me... Një të mobilizuar. Mobilizuar, ka i të dryshe. Me gjandarin, le themi që ishte... A të i dryshe. Ati s'ka nevoj, ati që ishte vëdhetari, s'ka nevoj, t'i thush një shko. A i e di vetë se që do të bëj. Se për t'pun ka ardhëm. E drejt. Pra, ati po bërë një luft popullore, dhe më thënë, më kujtohet, dhe disë në paru, dhe një lajmë që një kolonë 37 km gjatë, shkonë drejtë Kjevit. Edhe për ditë, për siri pa jo, ajo kolonë u shkri si puna të regojnë gjarpin e matë Afrikanë, dhe më thënë. Pitoni. Edhe atë, kobrën, atë e azisuan mizat e dheut. E kupton, gjarpri, me gjatësit pa i bëgjënushme, me forësit që në ditë nga, mire, pse, i hanë në sërë të fillim, dhe rrë, marë, e këshumë sërë dhe e kolona, e prita, me gjara, me grupe, surmi, luftë bëridje, mi po,
se ne ishim pa përgatitur për këtë lufte. Në fakt, të lloj lufte. Ne ishim përgatitur. Ne ishim përgatitur. Kjo teoria, do të thënë, e mund të shajt, mund të themi që duham, po e ishim, sepse, shiko, por e në këtë botë, gjera duk shpiken. Se shpikur njëra një gjera dhe puna është që si, ajo transformohet. Pra, do të u studiuar. Përvoja e ushtrisë izraelite. Përvoja e ushtrisë lucerane. Ti ishi do të shtete të vejil, po kishë ushtrit të fëqishme. Do pikat i hapis, do gjera t'i. Të gjitha janë studiuar atje. Nuk ishë pikët ne. Ne i përbjësuam. Ishin teori që kishin dhënë rezultat në luftrat në ndryshme. Sigurisht. Izraeli ishte amatosur. 5 milion për balon të 400 milion arabë. Nuk e dalën do qytetari nga ushtarja ti. Nuk ka pëtjet Izraeli dhe të kohë. Nuk e dalën do të. A janë amatosur të vëzëri më shdo vend. Pra, mënyra e organizimit, ushtrisë e organizimit të kaqëmërisë, e mobilizimit, e shpëndarjes të bazës materiale të armatimit, të municioneve, këtëm, gjitha dhe ishi të shumë të studiuara. Zoti President, unë kam pasur këtu Kudusi Lamajn, generalin Kudusi Lamaj, ish komandant i divizionit Kuksit gjatë luftës në Kosovë. Dhe i më tha një diçka që mua më mbeti në mendje, bilej javura edhe titullin e misionit, më tha që bunkerët e Enverit mua më shpëtuan që mos më vritej asnjë ushtar. Dhe kam pasur luftim, më tha, goxhatë, pambarësisht se ai nuk e pohonte me plot gojën, sepse thoshte që, do më thunë, më kam parë një film të bërë nga Ministrinë e Mbrojtjes së Jugoslavës që ushtria jonë edhe bombardoi për të ndihmuar UÇK-n në përmjet artilerisë. Ai thoshte që fortifikimi më ndihmoi për të ruajtur ushtrinë, pa prekshmërinë e ushtrisë. Neve kemi anatemuar shumë, le të themi, fortifikimin e vendit, qoftë linjat e mbrojtjes, qoftë strehimet antiaerore që kishim poshtë pallateve ose mes pallateve. Mirë, po me luftën në Ukrainë, jo vetëm Ukraina, si po edhe Bulgarët dhe Rumunët filluan pastrojnë këto, le të themi, bën strehimet. Ishte një teori dhe një, le të themi, një parashikim i drejt kjo lloj fortifikimi i vendit. Jo, fortifikimi jo, në gjithë mendat e tia, të cilët njëhen, edhe për këto unë kam folur. Në libën e dytë, kujtimet mija, kanë gali 12 faqe që plasë për përdikimin. Edhe anë pozitive, negative, defekte të këtë përrad, edhe përfame strategike e nërtimit të këti sistemi përdikuar që ishte të atë ko. Du të them këta që të e një qka këtë përmende rastin e luftës Kosovës, është botuar një libër në 2004 nukët, jam përmbledhur në shkrimit e mija në vitet 98-99. E libri quhet Midis Kosova, Midis Paqes dhe Luftës. Dhe atje është një shkrim i cili është botuar në gazetën shqiptare në korrik të vitit 98. Edhe aty unë i bëj një thirrje shtabit përgjithshëm të ushtrisë në atë kohë, ushtrisë tonë. Unë isha, sigurisht presion, isha kryetari i shoqatës së Atlantikut në atë kohë, edhe i bëjnë, që unë i bëjnë thirë i shqipit, dhe të vjenë nga qëmëri sistemi përdikus. Sepse e di si shpuna, a sistemi përdikus e përderoj Serbin të mos aplikonte një strategi që aplikuan Izraelitët në luftën e Libanit. Dhe sepse mund të futë e shushtria Serbe, të këneve, kishte argumentë që janë bazët e UÇK-s do bërë vetët, si shpër do të tani, nuk ka një. Surën preventiv, po i shumë. Edhe vite dhe në buzdrinit, po që do të nëthët? Tani, bota, bu do meri me Kosovë, bu do meri me shirimin e kse pjesët që pushtuën Shqipërisë. Të një shtetit i njohur. Po, se një shtetit, antare o këpësë. Pra pikrish kjo i tërëmbi generalit sërbë. Se e dinë që është politikimi i shqiptarë. Kosovë e madhe që do kishën në rrasën e përplatë. E, ishte i Kosovë, i e zekonisht e madhe, nuk dira, a dita pës dita të e. Që shpër do thëni.
E pa besu se, po që gosh të më thënë, me gjithë se, më kam folë edhe njëherë, në një emision, ka qa kohë, kërë shefi shtabit përgjithme ushtërisë ruse, që ishtë tani Gerali Gerasimov, që është dhe një teoricin i madhë, konsiderohet, do të thënë, teoricin shumë i madhë, edhe i ka botuar një libër, në mënyrën e zhvillimit të luftës disproporcionale. Dhe jo frontale. Si doktrina Gerasimov në... Po, po. Edhe e janë këto para... Se shiko, është interesante, një, jo bine thonë, po është fakt që historia përsëritet, po në formë spirale, sigurisht. Qa ndodhe para luftës në Spanjës? Gjermanë dhe italianë shku në luftonë në Spanjë, aty u bëdhe u provuan armatimet e reja. Që pëndodhë tani, në Ukrajinë. Kjo pëndodhë. Armatimet e reja, dhe pikërisht ato armatimet dhe në shumë rezultat. Raketat, kundër tanket, personale. Javelin, në to që përdojnë. Ato dhe vëthë bërtet. Po në dirin jashtë luftimi një mjetë jashtë zakonshëm si tanku. Edhe po janë mira raketat, dhe jo e pak. Edhe ka në të që, sa e nazisuar, unë nuk mund të them do të, se të që, dihet kënë luftë, dhe më thënë që... Luftë e propagandës, mjegu a luftës. Një e i thënë 500. Por, fakt e shky. Që rusët janë sopuar dhe sopërdorin kolona tankistë. Kërë kënë zdo mënë si, thërë, është ashtë jare, duket. Pra, kënë fjarën që... Pra, lufta popullore, një thëmonë, është... Se u të rojnë Amerikanët nga Vietnami? Jo se deshën, u të dëruat. Pa tjetër, pa tjetër. Po kështë të diroj, se bërë një luftë, më do që ishte pa mundër të të poshesh. Edhe rusët, po dështojnë e kam përdyshtuar akon më keqë, për me një vendim. Që me ndonë juve rusët në Ukrajinë, sepse gjithë ekspertët ushtarak përndimon një pjesë e madhe, po në fakt, këta thoshin, kjo pjesa e madhe ka gabuar, deri tani me thënë drejtën, thonë që në Ukrajinë rusët do kenë fitore, mund të kenë Kosovë, po në përfundim do kenë fitore. Me gjithë atë shikohet që edhe me përqëndrimin që po bëjnë në Donbas, ata nuk po qajnë do të. Shikohet, qëllimi atyri ka qenë të bëjnë në Ukrajinë në komplet. Se kjo historie Ukrajinë shumë e komplikuar, fakt. Dhe atje përshme nështë Poltava, që është në... Atë e ka marë pjetër i parë 1712. Më thënë, u për pjesë e për të disurë, më thënë, janë marë, janë lënë, të thënë... Si do mos Ukrajina përndimore. Ukrajina përndimore. Merë Besarabin, Stalini, e morën rrë, për Andoria, e Lanë, e morën Stalini. Dhe përbësia atje është shumë homogene, heterogene. Heterogene, e përzirë. Edhe zakonet, dialektet e këto gjera, të thënë. Pra, e kam fjallit që gjithë problemi është ky. Që duhet nervat forta, gjykimi qartë dhe drejtim gjakftot. Zotë President, ka ardhur koha, mbasi kemi vetur pas një kalash në magazina, të kemi një lojë riarmatimi tonin, sepse ju keni qënë dhe kryetari shoqatës Atlantikut, të njifni mirë NATO-n. Po NATO ja, edhe neve do në thotë, rezistoni një dy javë ju sa të vijun. Jo, normal, normal. Ju ka për një problem shumë të rëndësishëm të një këtë përgjë i bëtë juve, sepse unë shikoj për shumë, Serbia për matrosët. Dhe të pëjtja, pse për matrosët? Nga kush ka frikë? Se gjithë vendet janë antarët NATO-s. Edhe Kosova nuk është antarët NATO-s, NATO është të brënda. Ote, atër, pse? Dhe të pëjtja? Qa qëllimi ka? Kusë do mërëtër? Shka në më një titurët Serbisë. Po, Serbia do dhe që shka, ka menduar. Kani e ka menduar vete, ka menduar mendime dhe tjerve. Këta nuk e dim, që mund tjetë, edhe mund tjetë, po është në është. Edhe, pra, e në fjallën që ne duhet menduar serbisht. Shteti jonë. Unë nuk kanë problem prap një mitanë. Shteti Kosovës. Ne duhet kemi një politikë për bashkët brojtje. Shumë e vërtet. Edhe... Sepse kemi terenet të ndryshme, ata janë fushë, ne jemi malë. Dhe të bërë një kombinim i armëve. Dhe duhet kemi, sepse jemi një dikompë.
dhe ne vërtet kujtohet dhe në 88-89 në të parodhe një vodhe politika dhe e drejt ishte që të mbrojmi si komp. Dhe kështu du tjetë. Kështu du tjetë. Se punë punë i kemi qenë, bashkë kemi qenë. Në qoptu, në rrërë, dhe punë, kështë nuk ka vjetë të i hyrë nëse historie, por ama du të me përmërgjën tonë. Dhe këtu unë them që ka ardhë kërë jemë mbraba. Qoftë shteti jonë është mbraba, qoftë Kosova, ako më mbraba, se në vejë, për të menduar dhe punë. Ne kemi dhe partit e ditë janë, të pasën, që dhe të partit e NATO-s. Trupat komando. Po, është ajo që thë atyve. NATO dhe që zbjerë në këshu, rëmë, me që kemi susën. Në do dy avë që sa të mobilizoj dhe ajo ushtarët e Tinisi e ditë. Kësë më kujtohet, kërë ishën dhe tyrë me ministrat tanë, do thënë, të mrojtës, e dhe joj, zotri. Grekia dhe Turqinë, NATO e në dy. Po, tre e dhe që janë përleshur, po mësë ishte një Amerika besë. Interesat përse, brutal, interesat komptare, interesat se të është ekonomike, fidloj dhe njerëzit të vëtën, shke, se, për do po këtë haj, po si dhe të haj ajtë të poshtë, edhe kërët në shi, pra të vëtë gjdo dhe të është politikë, do mendoj për vëndë e ti të vëtë poshtë, apo jo, është normale. Atere, ku po vemi në kështu? Shkaturën dhe atësonin. Të rritë përgatitin pilot e helikopteri, du të paguar shqipit e kokës. Kështë edhe në përgatitin pilota për reaktivët. Ku shkoni më? Kujtohet kam bërë një debat për një zërëtës komandantin e NATO-s. I ta që të rejë. Thash, unë nuk e di sa drejtë që po neutralizohet aviacion e reaktivët në kështëri shqiptare, po unë jam kundra, thash. E dhe po të thepë në pacientin shemblë, thash. E dhe mora shemblë një luftës, Izraelit o Arabe. Nuk dhe parë, thësh, Izraelit e shkatru në aviacionin, ishtë në raport, në aerodrom. Ja dojtë dhe Egyptiane. Luftën e dytë, ata morën që masa. Po prapë, pësullumë, luftën e tretë, u futu në tuneli, për në rusë, kërë në tuneli, e mërëtën, i vetën në shkatilit roje, i ishtë në rësën në raport. Por, erdi punë në ngritë në ajerë. Najrat edhe, aty është presidentizmi pilotit. Po, udhëzimi, ka të bëshum, mentaliteti, janë të zera kështu, janë decizimit një uftë për më punit. A për të atër? Pra shkoj dyre e kjojnë nësi, njëri për balë tjetrit, nuk është aka. Një ju e për të thudë, që e vjera vjene vetë duke në shkola të jetë. Së është raketet dhe tuar. E kam fjallit gjithë, në këto rase, qëllë dothë? Rase, thashu, jo dini. Raporti i humbive aviacionit Izraelit dhe Egyptian ishte 1-3. Kishte dhe pilote grabit e spemra. Po prapë që jenë më të përgatitë më të zonja dhe në poshtën. E 1-3 këtë jenë humbjet. Pra dhe përgatitë, dhe ashtë të kemi pilota shumë të njërë. Si ka të bëjë elementi njëri. Ky është problemi madh, se ne po humbim atë trurin që i thonë, specialistët. Po humbim specialistët e tankeve, po humbim specialistët e lundrimit. Sot ne s'kemi më shkollë marinet, i pregatitim në një universitet, ndërko që ish oficerët tamë po drejtojnë në anije transoceanike në përbotë. Kjo është edhimshme. Eshtë një gjithë, o thënë që politikanë tante, pas vite 90, unë pjasë anën e pipame demokratike dhe njëre regullë, duhe që njëta, po mënyra e zgjidhjes problemit, do më thënë, shiko, se më pytë në fillim, do dhe se kam bërë në të punë. Jo dini, personë që unë krevonë në këshili të urtëve. Moja 7-8 jurista kam për të një orë që ishim në, nuk pyta për se kratë dhe bitarë njëtë, vetëm bagajë tyre teorikë, praktikë, edhe ligjet të ishin dhe problematike, unë nuk vendosja pa dhjura ta. Ja qoj atyre 10 ditë për para, edhe të e, i mlidhja përse, edhe me të vidhjoja. Pase me ne vendim. Unë, jo vëdhë që si isha jurist, po dhe sigur të jurist isha, prapse prapu këtë rrugë të bëja, në një kja. Sepse një mëndi është hisë gjërë, si thonë kjale. Dë mëndi prapë e pak. Tre mëndi janë, tamam.
Ka të bëj në këtë drejtim unë mendoj që ndoshta Këshilli i Sigurimit është juve dini më mirë se sa unë shumë i nevojshëm një ringritje serioze e tij, i cili duhet të bëjë edhe një strategji ushtarake për mbrojtjen e vendit sepse më duket se ajo që thoshin diku do na marrë me shoqatë në bashkë me Kosovën. Për bashkë me Kosovën do të bëj. Sepse ne vërtet jemi dy shtete. Po e njëti komp edhe kemi probleme të vjetra një lloj. Sepse është ajo që thotë ju, Serbia nuk po armatozet, as të godë, as Greqin, as Rumanin, as Bulgarin, për neve e ka. Malja e punë. Unë ishe kryetar i shoqatës shqiptare, të ditë, ishe ka qenë 2 muaj para se si gjithësha, vajta uftohet në Beograd, ku ka qenë dhe shoqata e Lëndikut. Edhe atje, bëjim ledhe shumë serioze, edhe atje takohet zë vëndë shqipën e shtabit përgjithshëm, të ushtrisë serbe. I thashe, që është kjo, thashe, u gjithë thoni ju, ju nuk e kjo një Kosovë, thashe, për thoni, Kosovë me dojë. Po, thashe, mua, është, po, thashe, kërë, a është Kosovë, më dhe, thashe. Thashe, ju tani keni ikur, thashe, dhe arrojnë një Kosovë, në delin, thashe, atë. Për mua, dhe prisë e rësishtë, dhe mua, zotë i mesiu, thashe, a vashe, qutë, thashe. Rusishtë, avashtë, në dalë më të ku kemi qenë. Që të dini, në thështë, në ku kemi qenë? Ku shullaj, në thështë, në ku kemi qenë? Pa në dalë më tha. Pra, është... Në mentalitetën e të mëndje në të tjera. Në qertane e vjetërë, jo. Ka një shekulli gjysëm që ishtë nartuar. Të fillim me Zajednicën, pastaj me... Pra, janë fjallin që unë nuk duhet të nëzisë luftën dhe përplasim e njështë dhe vetëve tonë. Jo, nuk është këllitit e probleme. Gjithsesi romakët thonë, në qovë se do luftën, në qovë se do pagje e më pregatit luftën. Si vispaqë e më parabellum. Isha një gërisha në vizitë në Pakistan, duke përse kërë me prezidentë në Sajkoj, generali e gjithë. Edhe, i dhe është jo generali. Dhe është, problemet e luftës, edhe të shtetit, kërë është ushtara, kërë në kërë, dhe është, nuk është gjithë në kejtë, dhe është, sepse ne dimë që është lufta. Qarë e zika. Një civil duke përfitërë në do të kolaj, dhe është lufta, dhe është. Ne e dim, që gjithë kemi kaluar, mos pëllot, përpjesërisht, e njohim luftën. Edhe është për nëja që ishte Musharrafi, dhe të ko, Gjerali Musharraf, presidenti i Pakistanit. Edhe është, po në thëmë, e shumë drejtë, ne e dim, dhe luftën, dhe ne ushtarët përgatim për luftën, ne se duhem luftën, dhe. Sërështë i pikri njohim që është lufta. Edhe pra, duke kam fjallet që është shumë e rëndësishme kjo, që të mendohet një strategi të përfërën, edhe unë i kam rekomenduar dhe Akademisë tonë Shkencëve, që bashkë me Akademinë Shkencëve të Kosovës, të aftoj një platformë për bashkët politike një, për mbrojtjen e komi tonë. Sepse se jemi një kombi vogël, jemi 5 milionë, do me thënë, të krahasushëm me kombet të tjera të Balkanë. Jemi gati 7 milionë në vetë në Balkanë, se për të një. Okej, po zhëtë të më Shqipërinë në Kosovë. 2 milioni ke në Kosovë, 5. 1 milioni ke gati në Majoni, bënë 6. Majë zjekë... Pa lugaritur e emigrantët. Emigrantët shkojmë edhe gati 10. Do me thënë, emigrantët është lugaritur që në vitet 72, nëse s'ka bëhën, që në gjithë botë kështë 15 milion shqiptarë. E bërë një rogari, nuk e t'i ka se e njësër, po e bërë një rogari e tjelë. Kur atërë, 15 milion, më tani më të fjetër, kështë 5. Po, më të kemë shkua, jemi rrasë fjallore. Zoti President, unë do doja të këthesha pak në ditët e sotën, në mi gjithë në e folëm për në folëm për nevojën që ka vëndi për një ndrimin e mentalitetit, të ndaj partin nga shteti, për le themi për i armatosjen e ti, unë e kam merak, sepse ushtria nuk është vetëm qështje parash. Janë para që ti i hedhë për të rritur edhe krenarin e njerëzve. More për të futur këtë rini që të bëjt një dy zborë, ta mësoj që nuk rrihet vetëm të bloku, po ka edhe vrap me kundra gadhë, si që kemi hequr neve. Nuk po duaj që ti shikoj dhe ata, po e mira ashtë që ta provojnë se shtetet serioze, Izraeli, Greqia, kanë shërbimin ushtarak të rezervista, po jo, edhe të kësaj dhe. Po mendoj, disa shtetet të rikthejnë.
lufta në Ukrainë tregoi që rezervistët janë shumë të nevojshëm. Nuk çu tjetër ai për ditë diçka dhe pse s'i para. Ai është mish për top. Çu vë cilsojn, mish për top ata që i futën. Po nuk po nuk që i përgatitur për nuk lufta që nuk është shaka, ëh? Nuk shaka lufta, ëh? Edhe çu që zakonisht ata që vrin janë fillestar start. E vërtetë. Vrin më shumë. E vërtetë. Po shumë është njëri e ikët. Ashtu është, sidomos në moshë e një dramatike, krijon edhe probleme politike. Zotë President, do doja të kthesha në ditët e sotme në ngjarjet politike të ditës. Kemi një rikthim të Berishës. Nuk do doja të gjykoja personin, por e thash edhe në fillim të emisionit, juve jemi ndër politikanët e rrallë, të cilët keni bërë një tërheqje, le themi, dinjitoze dhe bëni atë që bëjnë gjithë perëndimorët. Jepni këshillat, jepni mendimin tuaj pa qenë agresiv. Ky rikthim i Berishës i shërben vendit apo është një zvarritje, një lodhje e politikës shqiptare? Tani për të këshillën të rikthimin e Zotin Berisha është falë në gëgja. Dhe nuk përgjë në të ndërësimet, nuk të cekë, kam falë për të punë, për konsiderat dhe i kam pas për Berishën. Por dhe dhe gjykojmë aktualisht tani. Kjo që bënë, ku që bënë. A i këta e bënë për saptijat, më shumë, për mbrojtër vetën. Ani, se të thënë, jo ka fakte, jo s'ka fakte, fakte ka sa duash. Se mos të marim, mos të bemi larkë shumë për gjitha gjerat e tjera, për të marim vetëm ekonominë. Zbatimi i terapisë shokut të këneve, ka i vrastar. Unë, nga 6-7 vjetë për para, kam gjithë në Polonijë. Sot ka një mea kulpa më fali që përën tërhy edhe nga ata që iniciuan, profesor të Harvardi që u paguan nga Clintoni, ka një mea kulpa të tyre thonë bëm gabim, bëm terapinë e shokut për para se të bënim kuadrin ligjor të tyre. Për temi që aje ka qenë një ide vrastare, shkatë ruse. Dhe u kam qenë në Poloni, që të thash, diskutohet pikrisht kjo, që është e gjyllimit e ekonomisë. Edhe ata thamë një, neve është pilun dhe ne me ekonominë, vëtëm me terapinë e shokut. Po ne 5% e zbatumat dhe hojtë dorë me herë. Edhe Polonia sot është një vëndet më të zhvilluara, jo vetëm në dindje, po në gjithë Evropën, për zhvillim një kamarë. Unë se marrë kështë, përshemë dhe gjohë, unë marrë një shemë kështu. Unë kam qenë në Tavaj nga viti 66 dheri në 71, 5 vjetë, komandë brigade atje, edhe e njofë mirë atë rejonë aty, zonë. Jo vetë pëse e jepë në origin nga Tavaj, po kam punuar 5 vjetë. Tavaja kishte gati 12.000 punëtorë. Punëtorë dhe punëtore, sikurishtë. Dhe ata për 24 orë u zhdukën, një linë papunë, në përkënë. Kishtë 6-7 fabrikat. Fabrikat, qëllë qëtë me e famë shumë? Kishtë ustadara dhe që sot të nësi kemi fare. Sot, zoti president, importojmë gota që prodhon të kavaja dikure. Të mërshme, më ka bërë për shtypi, e? Ike janë bushur me gota që kavaja prodhon të para 30 vjetë. Ishte një, ishte kjo, ishte fabrika, ose nërmari dhe prodhimi të qyri bëndë një tim. Kje 2400 gradë dhe vajzat që përnojnë dhe tim. Një në tjese madhe, 4 kacë më gëtë, është, në qaj madhe, u privatizua, thëmë, pa si u privatizua. Unë njeri mori një dhonë, tjeti mori qëpë koridor, tjeti këshu, a i ke gabite, banditizm. Edhe gjitha me shkutu për shpia, aja prodhimet që eksportoheshin, eksportoheshin, pjesët dërmuse të tëre. Kishtë edhe vëndën tjetër, po flasë, në e madhe ka qenë kavaj. Dhe, pse du është bërë këpun? Pse du është bërë?
Fjallë për fabrikën e qenë gjithë aty, për guzit e Gordbulonave, ishte shumë, jetë zekonisht uzinë e mirë. Po ke uzinë e Petropapi që ka qenë në Korçë. Korçë. Ose uzinë e Telave në Shkodër. Ata, ca gjera që dhe prodhime që dominonin në tregun evropian. Bakri për shumë ishte me cikl të mbyllur, nuk kishe nevoj të... Edhe, tani, gjithë e shkëtru, pse, kysh, ku ti duhe kjo? Gjera pamënd, vetë më bura, kapi teoria të dhe shkëm të pasë të gjurë, dhe më thënë. A kjo ishte një përgjësit e madhe? Dhe tani, përgjësit për të punë, kush e ka? E ke tia po unë? Asë ju, asë unë? Ne po vazhdoj me bërinë skrapë. Kush ishte i krye, dhe? A dhe, kush përgjësit për të punë? Po flasë për tjerë, dhe radhe, futja e korupcionit. Në kam thënë publikisht, korupcioni, shkollën fillore e krijoj Berisha. Shkollën mesme e bëjt nano. Universitetit e bëjt Berisha prap. E da një jemi dhe në... E mbyllë ciklin. Lom, lom jemi në dhe. Ose në kuptimin e kësaja, ose që këtë ishë në kryet, unë në e kapjet. A shurës? Da një, si mund të thua, si që jam regullu. Ku? Demokracia, tani. Dhe problemi është që... Demokracia, dhe më thënë që... Ne... Kujtohet, fillimet e pare, duhet Shqipërisë gjithë Evropa. D'akord, ku e kemi Shqipërisë gjithë Evropa? Kemi 30 vjetës topitë për në vetë, bom. Por ne do t'ishim edhe në NATO me kohë, edhe në Bashkimit Evropian me kohë, mos kishtë në 97. Ku është përgjithë për në 97? Përsi... Nuk do të hytë një të zbërtejt të gjerë, se këto jetë njëra. Por, pra, duhet e përshumë, tani, është do gjë, pamërësishë të vendime kolektive, dhe dimna të punë kolegjale si bëndo të gjerë, në si bëndosën. Kolegjale, po, emrin e ka diku? Ato, dhjetë, o dhe, nadi, ali, pra, ka fjallë që, pra, do përgjësës, që thua, s'kam, Ska fakte, kështë ka fakte, kështë e bërë këtë situatë, kështë e kërëjtë të lumëtirë, bërëtëm shumë. Politikani mund mos ketë edhe fakte, por ka mbi të gjitha përgjësi morale, pas njëri të pokërkon falje. Fakte për ti? Pa tjetër që janë fakte, pa tjetër që janë fakte, po edhe sigur mos janë fakte. Jënë kërëjtë asaj punën, je. A të bërëtëm shumë, o bëja ose ikë, një nga dyja, o bëja si që Të kujtojsh të vish prapë. A, do të thëtë, kjo dhe të ishte fatkejsi. Po, kjo s'ka për të modhë, modhë shpa me mendja. Pa, në thështë ka përpjekët dhe tjere, do të thëtë, jo se du të pengojnë të ujë, po dhe në shqiptarë. Po, shqiptarë duke në bërdojit, ta që në vërtet, ishte i vrulli kërështarë, po ta që njëzit ka me vërë me ndojt. Janë bërë të pjeku, politikë. Êshtë baba dhe thmi, është bërë dhe gjysh, bilës. E është i këto, të punë njërë dhe gjikohën të mamë. Por, të gjitha të kryonë bështërsi, në kryonë parlamentje. Në kryonë luftrat të panevojshme për të, për që në hargjojnë energji. Po, zotë i president, po, Jemi në prakë të zgjedhjes, le themi, të pasarësit të uajtë presidentit të rritë të vëndit. Si e shikoni postin e presidentit së pari, sepse kanë bërë ndryshime ligjore dhe qa mendoni që duhet jetë presidentiri, do më thënë, si individ, po ndosha i duhet ndruar edhe kompetensat, kemi nevoj të kryojmë një pol të ri force, një pol të ri pushteti? Për mendimin tim në Konstitutë që kemi pasur neve, ka qenë shumë e mirë. Por lasë ajo që është miratuar në vitin... 98. 98. Mund të kishtë nevoj për në një rrët bërë, sigurisht, po që... Në atë e sakatuam. Në 2003. E sakatuam, zdo vit, bababum. Edhe, jo në nëve, e sakatuam kërë në 2008, po, 2008. A e marveqët, atër është bërë kërëministë i paprekshëm. Ku ka këshu? Se shtë nga si. A e është të nëmë, në më të thënë,
mund t'i vesh çdo lloj emri vetëm demokracisht të thotë si zotat. Pra, jam fjallë në këtë rast, këto gjera dhe ose, e janë që ka ardhë kohë për mendimin tim që ne zgjedhje të bëhen, në njësë ka fatë këto punë, kushtetuese të zgjedhje, edhe sigurisht presidenti do zgjedhë, është figura më e lartë e shtetit, po ashtë mua do më falit, do më thënë, po ku më ngarkon këtë detyrë, më kujtohet kërë zgjodha, të nesmet, po të thënë, jo isha të po isha, që të u shpallë kandidatura ime dhe u miratua. Edhe më tha një gazetar, që atë shkishe dhe shumë televizionë, dhe dhe më si u tha, si të duke të tha, si të bashkë të punë, të di mu. E dhe një thash, unë i kam hip, edhe i kam të pritë disa ere, thash. Pa ke hip, kësë pritë, për prezident s'ka qenë e jelë, për s'ka qenë e jelë, por ama, thash, unë një pështetit, thash, e di që shtetit, thash, di që shprinësia, para shtetit edhe para popullit. Pra, duhet në ratë partë, është në shmëri, për kushtim, dhe me në shmëri, për të shumë bërë tëndë. Jo të mendosh për vete, e për rrethin tëndë, për të pasuruar. Me kam thënë disa jetë i tanë që, ku të janë politik, marrë në politik, është mision. O të thënë, është i prifti që shkonë, Mozambike, ku t'i unë për të për të për të kuar. Kjo është dramatikë. Kjo është e me përsi për të punë, shumë dhe të bërë. Kjo është e kam përsi disa jere, për të përsi së prapë se ka nevoj të të thuhet të të gjera, me thëndë, të dumë të disa jere. Së kuptohet mirë, jë për që tjetër. Në parëthenjën e i dibritim të tretë, e më bëllë kështurë, nësë qovë se, rinë si tanë, shkrim pasurin e tyre dhe mund jetë vezi për bërë Shqiprinë, për fatë keqë sot politikanë tanë, po është bërë Shqiprinë për të pasuruar. Edhe më mori një gazetarë, do të të një orë, du të përmendim si kam të dhejrë tjera, ta mund të atë dimensi, ota për kjo është akuzeratë, a shumë e në ndështës. Faktë dhe është sa do është bje, unë dhe është për mund të përmendim një. Po, ta. Unë dhe është bërë shpi, kam qitë në vitin 72. Dhe si vjetë bëra 50 vjetë ati bërë shpi ku jam. Dhe është, pëse nuk dojo, të kisha vidi e këto gjithë, po doja, po bebe rogë, a bëhen, s'bëhen, nuk bëhen, jo se s'doja, po nuk bëhen do të. A, do të apuzosh, po, se bëhen do të është. Se duke mora për sipër dhe ty për të apuzuar, e mora dhe ty për të shqyrë venditim, për të shqyrë popullitim. Edhe kur je ju në një vendim, a dhe du të zbatoj, ta qoj dhe në fund, dhe sigurisht që unë të përgjë në ratë parë, dhe në me kemi në periodën që du të zgjedhin, jo se s'ka njësë këtë vend ka njësë, po du të zgjedhin njërët. Du të zgjedhin njërët, të më thënë, të tilë që vërtet të mendojmë, jo për vete, për të mendojmë për vendin. Mendoni që ky post presidencial, këshu si është e formatuar, posti presidentit, kompetencat që ka, nëse do vendose një njeri me, le temi, me stof, me shtyllë kurizore, mund t'i imponohi qeverisë? Ose më sakë, në qo se do ishit juve tani aty, që e keni treguar që keni... Unë isha. Jo, oke, juve ishit, po ka një problematikë sot për një debat në shoqërinë shqiptare që thonë që presidenti s'ka kompetenca të frenojë qeverinë, po mua më duket se nuk është se ka pasur edhe ndonjë kompetencë të madhe më përpara. Ka të bëj shumë, do më thënë, gjdo individ je prekjen personale, Bamir Topi dha prekjen personale, Bujar Nishani prekjen personale, dhe Ilir Meta prekjen personale, edhe ju dhatë prekjen tuaj personale. Nuk besoj për shëmbu që Bamir Topi kishte kompetenca, të dhe pati kompetenca, apo a i sa juve për një periur kohë. Dhe, kur erdi puna asë njëri, ose Recep Midani për para jush,
Po asnjëri nuk e ka qasjen që patët Juve. Sali Berisha kishte akoma më tepër. Më i bret kujtohet nga njerëzit. Ndërsa Juve me ato kompetenca që patët, pra në momentin e tanishëm, neve kemi nevojë për një president që të ketë kompetenca më shumë, por edhe një president që të jetë një personalitet i fuqishëm dhe i fortë, dhe që ta ndaj mendjen që mbas presidencës do merret më me politikë aktive. Moto ime ka qenë kjo, unë punoj për shtetin, shteti më ndon për mua. Është një binom. Njëra pa pjesë unë e realizova. Unë punova për shtetin. Por shteti pastaj të ketë punë se s'kam. Jo për mua personalisht, por të si, për presidentët. Kur i kërëve. Jemi vëti vënd që s'kemi ligjë, për. Kosova, akoma nuk është njërë si shtetë, e ka ligjë në ishë presidentë. Ne s'kemi ligjë. Për shturpë, jo për gjithë tjetër, se nuk dhe siri. Ja, unë, për vete 93 vjetës, për kërë, mregullë, nuk kam, për thonë, mregullë. E kam vjerë që, kjo është avrë, thotë, ne i jetonë. Ne i trajtojmë si armë. Ashtu. I trajtojmë që kur dojë bëjnë hië. Arë dhe kjo me i natë, me nga, me i natë, cilët, ti të keshë këtë, ti që më ke punuar dhe mund të jepë, jo, së të jepë, o, ku e mi këshumë, ku shkojmë shumë? Qëmë të bëdë, nga gjepin e me tjerë, së të nga gjepin, do me nëshë për shtetin tëndë, me nëshë për popullin tëndë, me nëshë për të ardhën e vendit, për i njën, se i kër i njën, që të ikë njërës dhe, kër të kemi një vend begatë, vërtit begat, me pasuri prelore. Mund të jetoni me rentën e këtë pasuri. Jemi vend që prelojmë naftë edhe s'kemi naftë dhe është më shtërit se kundo. Këndashti. Dhe si të mos në një periullë si e tanishmja, ku të shmirë të lëndëve të para kanë shkuar në qilë. Edhe, e duhet se ka një kur futin në këto gjera dhe mu marrë në jeshë. Super gjirë, si kuptimi figurativ të janë, s'ku të. Por, është një revolte. Njerëzit, njëzit kanë nevojë, do të thënë, për të kemë besim. Kanë që tytë, je zjedur atje, je vën atje, po të kështërkojt besimit të zëndë. Sepse, asë njëri nuk e ditu, dhe si puna vezës, kër e thyrën, delë të që ashtë. A qashtë? Që është njëri u të si kër e vëndë, njështë nga vëndë të i thua, ka ka gjithë që është për bërë nga pula, kër t'ju berat, ditë se jetë për njështë, po kër hapë, dhe të kamë që ashtë ajo. Edhe kjo është shushtë. Edhe, unë thëmë që, se e shokjë për bërë të shumë gjërë në jetë, për thëmë, nuk duhet të rritë këto kritikat që, që njëre duhet më bërë dhe që njëre zë duhet më bërë pare, këshumë, dhe këmë në se u bërë si... Si pozari rësë. Bërë në spytë të njësë, që përë. Edhe, së të një tjetë. Në atë parë njërë, vetë kërëministit duhet të mendojë që i duhet të ndaj pushtetit. Se është kushtetuta jenë ndanë. Janë tre dekë kërësore. Është ekzekutivi, është legislativi, është dhe gjysori. Ne akoma kemi mentalitetin e partijë shtetë. Ka 32 vjetë i zhdukur komunime. E qështë komunime, është drejqishtë, të në për gjithë diktaturë. Edhe, nani, ajo u shduk, po mentalitet në njëzve e eksiston. U shduk si strukturë, si organizim, po në brendësin e njëzve, sigur. A i sa merë pushtetit, a i do të bërë, tipë se bërë shu. A vashë, janë ndara gjerat. Ti ke këtë, beral. Kujtohet një restur, nuk në ishën në tyrë, ku vendi vendosi, që të zëmësoj, dy antarët të këshidë lartë drejtësisë. Edhe i hëllin votim, edhe në zhjodhin, edhe dhe... I thashtë, më bërë një minutë, ku i qoni të përë, në s'kemi vende poshë. Dhe, unë kam 15 karike këtu. Dhe, këtu s'ka i karike poshë, ku të da ullim në të që do vinë? Do të gërem dike? Jo, do t'i ki kjo e kjo. Do t'i ki kjo e kjo. Ka regullë për t'ikur, në atë parë duhet të themi ne. Jo, zoti kuvënd, kryetari kuvëndit. Unë kam dy karike poshtë, të anim njëpë njëzit. Të kemi bërë kërke stilë? S'kemi bërë. A të ishtë të bëbje? U përë gjurëdhje madhe. Një antarë të kërëndës, që ishte jashtë shkurë për eksperiencë, e thidhë me herë.
se e dini që votën i në përbërë të kërë e gjerëve. Për debati banë kërë këshirë dhe latë drejtësisë, e të dalë votat. Vetë vota ime, mori, dhe o thënë, vetë ime drejtë, dhe ka o dhe drejtë. Që, e la poshte edhe. Ashtë, jo, ata janë aty dovi, për dalë, për ka i kushtetut, ka i në regullë, ka i në regullë, se këto drejtë, regullat e kushtetut, janë bërë për të zbatuar, dhe janë bërë për të... Një kundërshtim shumë qytetarë, por nga njëherë këm gullja dhe qytetarë dhe ku bëjnë punë, ku përshfaqen nga një njeri me karakter. Zotë President, janë në fakt debate që shpesh politika shqiptare ka arritur një lloj bataku ku njerëzit edhe janë lodhur. Dhe ndoshta varfrimi skenës politike ka sjellë që njerëzit të shikojnë brama me nostalgji dhe ky është edhe rasti juaj. Sot kemi vetëm tre figura, le të themi që kanë 30 e sa vjetë në politikë dhe që nuk kanë që a bjenë më asë në gjithë re. Sepse nuk dhina dhe të bëjnë hapë mbrapa. Ndaj, dhe unë pata kënajsin që të kisha një figurë që juve të cilin, le të themi, e çmoj veçanërisht për qëndrimin e tija. Tani duhet ju bëjnë një pyetje personale. Keni një moshë të nderuar, keni një mëndje të qartë dhe një jetë aktive. Keni pasur goditje të mëdha në jetë. Si a keni dalë të mbijetoni? Jo, njeriu është dijetje, është strukturë natyrore më e fuqishme. Ja për natyra, Zoti. Edhe mëndjen i ka dhënë, edhe vullnetin i ka dhënë, edhe aftësitë i ka dhënë, e shumë gjera tjera. Edhe... Ka shumë nësi, dhe më thënë, në gjithë shkollat ushtarake, kur pritët për komandantit, kush mund jetë komandant me mirë, a i që nuk e humbet të ruat. Ky prezidenti Ukrajinës për thënë drejtën, se akt aktor komik ka qenë, për dhe filë për presidentit. Por atë rëllë të përbënë aji, unë nuk e di kush më të bëdhe më mirë, atje të kata, a më të bëdhe kjoftë. E kishtë e Luanin brënda, si duket? Ka kërë që njëri është njëri, dhe më të thënë, dhe nuk thonë kotë, ka jenë më kujtohet, dhe më thënë se ka jetë zirëvoshën, kërë ndonë e vdekin, që të papritër që të qkojë ati të mushloje, dhe më thënë, edhe gjithë më unë kam përdojrë një fjallë të urtë popullore. E themi që Irak shkambit e qau, Irak drurit e dojgji, Irak egrit e përkulli, Irak njeriut e mbajti. Këtu është puna të shi, sa e pasaj mbajti atë shi. Në tjetë, më thënë, ka hekur, unë jam në gjemë nërtimi, originë, më thënë, përpërsi se ushtarak, stajt 0, stajt 1, stajt 2, stajt 3, stajt 5, më ratë. Se qiti ka kërëdesikët e tia, si rezistencë për gjithë bandë. Kështu është dhe njëri u, nuk e gjithë i saj. Cila është dita e Alfred Mojshikot? Juve vazhdojnë jeni aktiv akoma në jetën akademikë dhe sociale? Ta shi unë të ndrejtën në ka marrë shumë nga Spiro Majshiku. Në nërë se si e i dhe. Aji... Thonë që ishtë adhe që fli peshkimit shumë. Por da? Thonë që ishtë adhe që fli peshkimit shumë. Jo, gjyotar. A gjyotar? Po, a ka një kryetar, jo shumë qësë gjyotar, ka një kryetar, në gjithë kohës. Edhe mua më kam pësëmor që 8 vjeqë për në gjyoti. Edhe... Aji, në resherët, në kafe, në gjerët, më thënë, për si mësë. Kohës, në sigurisht të tjera, edhe lëviste në këmë, në darkë, qëtë darkë e dilte, dhe më thëtë vetë, ose me në shëgjeruar për këllë, si më sërati, bulevardin që ishte në të kohë, një bëndë e disa gjiro, i ka lëviste, plus gjotia. Gjotia dhe në deri në saj vdikë të moshën, të edhe një veçare, të ishpejtë, dhe pati një smungë, e një smungë i të rëndë, edhe nuk ishpe duon dotë, përse ishe shumë mirë, edhe verën nuk e ishte,
edhe po din de verë, ishe si një alarmi për neve. Edhe për te, edhe kur vdikë, dhe përten, la verë, mas 30 ditë vdikë. E kam fjatë që, a ishe, a radion hape dionde, në radion, italisht, dhe ditë dhe gjutu, e sigurisht italisht, se përten një dhe mirë shumë, edhe dionde, zyrë dhe ti, u e shpisi, dhe një tjetë. Pra, kam fjatë që, jo, njeriu e bën jetën ashtu si si do dhe si mendon dhe si përqen, sigurisht. Nuk mund të thuash tani që sigurisht ka të bëjë shumë edhe fiziku këto gjëra. Këto janë disa donacione natyrës, mund të thuash Zotit, ëh. Edhe të jetës së rregullt, edhe të jetës aktive. Është një gjë, do të thënë që nga jërë të gjumit të drejqë për kështije, po nuk du t'i nështrosh t'i njërë dhe. Du t'ke përnet, du t'ke rejsh, dhe t'shkosh. Edhe, ashtë i bërës edhe jetë e i me ushtarakit, dhe se ushtria, unë kam bëjtë në shkollë ushtarake i 16 vjeqë. Nga lukta dhe në shkollë ushtarake, edhe ushtria ka ca regula. Ka ca regula, dhe më thënë, kujtohet fillimi që kur vajtëm, edhe i e caktuar për 2 minuta duhet ishë në rrisht. Gati për shkur për shkurdur. Në gëdhe në sharejmë do të punë. Edhe përse qa bëjmë, do më si të menqër në. Edhe, kur a thonë, punim prapë të shek. Nëse i një pradonat, dhe i një pradonat. E këp, i një të batanijet, se ishë pradonat. I pradonat. Kështu. E kam fjallit që, atë të kalisë i munetin. Sepse një nga parimet kërësore për përgatit e oficerit, është të kalisë të munetin. Kalisë të munetin një, e dy dhëtë, të kalisë i a i zbatoj dhe tyra t'i berë. Sepse po filloj të qarkulloj, me në një mështu përsa, për ka regullore, ka gjerë. Janë sa gjerë që i të kujtohet në 92-shin, në që antari që përgjështë teknike. Janari ka qenë, në dhjetorë të në të njëshin të gjithë qeveria, 18 dhjetorë ka qenë, në të dyshën të ambasadorit e Amerikanë në Rejsonin, për një takim në gjyrë të unë. Edhe disa ditë për parë, kështë e parë një film. Një film që të rëgjonde për West Pointit, shkollë Amerikanë. E u këta dy disiplinat mërshme në raporti me disë kurset të lartë me kurset të ullëta. Idhë njerë i unë dhe nga balkoni të utje. A i që gjithë sinonizmi në ushtë, më të vjetrit persekutojnë. Edhe i thashu, e gjithë tjerëve, dhe të ambasadorët është pash këtë filmin për shë Base Pointin. Unë kam studuar në bashkimi sërët e kithësh. Kam shkuar i 16 vjetës atje. Disiplinë është shumë fortë. Po këshu dhe shumë. Edhe njerë i unë si baule, kështë si ka partë e herë. A mua, dhe di mërësi u tha. E tjerë, po unë tha, pas e si është para kitur, tha, po e. Ushtria, tha, do disiplinë, tha. Pa disiplinë nuk ka ushtria, tha. E unë, kur kam pa një parad, i kam bërë të tanët, ishte viti 2012, nuk e të mua, 2012 ka kjenë, një torpë. Mosër për mësë. Ca barkalesa, sa kështu e. Edhe kam të kërë shirë i shtabit dhe në tur për të kështë, që shtë e parat. Që shtë e parat, do të një bërë. Se e kam hegjur vetë dy parada. Kam hegjur paradën e 84-shit, nga ka dalë shkuma një vite gjusën të fushë aviacionit, dhe paradën e 88-shit, pas të... Qo, gjitha gjerat janë kalitje? Pa tjela, pa tjela. Eri unë kanë nevoj për kalitje? Pa tjela. Unë kam qenë brezi që kam bërë dhe zborin oficerve, tre mujorë që bënin, pasin bërë dhe universitetin në repartet të sektuarë, kështu që dhe unë jam partizan i rikëthimit të një lojt disiplinet, të shërbimit rezervist. Letë shpresojmë, sepse kohë të këqia po vinë. Jo, unë e thati pak më parë, Kosova, Republikë Kosova dhe Republikë, do të mendoj për të punë, do të mendoj të forcojnë. Mërojtën se të bënë, se urgjendisht. Në duhet të mnidhen, e gjykojnë që do të bërë. Edhe
Unë besoj që asë një risë ka për të dhe në pse kështë jo, se punë e punë është në drejta jonë. Jo, së thot njëri për armatosës. Kanë qatë dhe të të problemi është kur je i për armatosë remendua në gjepa. Me një batalion, me dy batalion, nuk zhidhen punës. E pes batalionet një kemi në rekod, sa kemi në. Dy batalione kemi, dy ne e dy Kosova. E katër batalione... Ato i në komandë e NATO-s njënë. Se dhe ti përdojsh pare. Se e ka... I bibit bitë NATO, ato të dhe në Finland, për shumë. Ollë me në Ukrajinë. Këllë djetë, nuk për të këtë nevojë. Që që kërë, një të bosh pare. Zoti President, ishe kënaqësi që u pata sot në studio. Ju falenderoj shumë për intervjistën. Falenderit... Me thëmë drejtët... Unë kam pasë dhe kërkesa tjera për në thashe edhe të juve, sepse kështë përmituar me ko. E vërsoj, ka. Edhe... Nuk kam dashur vetë dalë shumë... Sepse punë këtë edhe për të përsejtë vetën, si a vlenë, nuk është... është ndërë... Nuk ishe vlenë asgje, përsejtë vetën. Por... Një tani me këtë situatë a këshu, do thënë... Kam dashë të ajapë bendimin tim, do thënë... Do të bides, ishte një televizion vjetë ka qenë, edhe i thashe, i ke lezuar librin, ishte një gazetare, ka marrë ka një dy muaj, e zonjë dhe shë, ke lezuar librin, jo, lezuar librin dhe shë, qa pytet kesh pëthirë në studiot për një jibun dhe shë. Ju me se mërë të këtumështë. Zoti President, ishte një intervjistë, sëpse ja u thash, jeni ndër politikanët me staturë përëndimore dhe njerëzit gjithmonë kanë nevojë në qasët të vështira për fjallin e mëngjur. Falemderit që ishi sot me mua. Falemderit dhe juve. Falemderit dhe juve që në ndoqit natën e mirë.